Bashkia Shkodër ka nisur procesin e dezinfektimit të mjeteve të transportit urban si masa mbrojtëse për parandalimin e koronavirusit në qytet, duke bërë që qytetarët të mund t'i përdorin normalisht. Ndërkohë, pavarësisht dezinfektimit të bërë në transportin urban, në krahasim me ditët e tjera sot vihet re një rënje numrit të personave që udhtojnë me autobus në rrugët e qytetit, për shkak të frikës nga përhapja e koronavirusit, që tashmë ka prekur zyrtarisht edhe Shqipërinë me mbi 10 raste. Rënjen e numrit të udhtarëve konfirmojnë vetë shoferët autobusit. Shumë më pak se ditët e tjera ka sot qytetarë, televizit. Po besoj si këj ka me kënë shkaku kryesor. Më pak se ditët e tjera ka televizit. Ka një ku shumë. Pavarësisht se numri i qytetarëve që lëvizin me autobus ka rënë, kanë nga ata persona që nuk janë të friksuar nga koronavirusi dhe vazhdojnë të përdorin normalisht mjetet e transportit publik për të shkuar nga një vend në tjetrin brenda qytetit të Shkodrës. Jam më s'kena frikë. Jo, s'kena frikë. Çat kena risk, me zotit. E gripe a kënë gjithmonë kam? O, si gram, që dhvinë për i të madhe të Allah? Jo, marë kurri fije, jo. S'kena pëse me pas frikë, bëha qatë bëhet, kena frikë për këta si kena lërgë, se për vetë jo kolaj. Jo, majnonë, s'pa kena frikë, isholla, s'pa në gjendë jo asë një vetë. Jo, s'kena frikë, morëm e masa si kena, si në ka këshilu mjekë, s'dalim kur kena punë, dhe kështë dalim e marë i loqët dhe ikëm shumë. Një pjesë e qytetarëve shkodranë kanë marrë masat e para kundër koronavirusit duke zbatuar rekomandimet e dhënë nga mjekët. Një prej treguesve është edhe ulja e numrit të personave, të cilët kanë refuzuar përdorimin e transportit publik, duke preferuar lëvizje me mjetet të tjera personale.